Ka tre ditë që nuk mund të kalohet me vetur në për urën ndërmjet hotelit Holiday Inn dhe Ministrisë së Punëve të Jashtme, e cila është e mbyllur për shkak të defektit në rjetin e kanalizimit në lokacionin ku ka ndërtime buz lumit Vardar. Cisternat e ndërmarjes publike, ursjellësi dhe kanalizimi, ditë e natë janë duke nxjerr ujin që rrezikon ndërtesat për rreth. Nga rrethoja parcelës ku po ndërtohet, tani më nuk mund të shihet se është nxjerr ujin nga gropa që kishte formuar një pellg masiv me ujë. Përveç medjave, sot për këtë avari u prononcua edhe partia opozitare LSDM. Sipas zëdhënësit Petre Shilego, kjo është dëshmi për cilësinë e dobët të ndërtimeve të projektit qeveritar Shkupi 2014. И покрай сите провизии, и покрай сите докази за лошо спроведените планови за градба. Еде крас те гита ревизионеве, еде крас те гита дашмиве пар планете ке збатуара те ндртимит, дери мо сот аз куш нук мори пар гетси. Чка дуе те ндол мо шум те дикуш те мар пар гетси пар ата се апоценоха цигурия шкупянове. Дери кур читетаре те шкупи до те фригон еде прешиот мо те фиешт. Екзистон план пар мброхен ндртимеве рет бардарит. Опиньони дуе те kuptoj se aparatjesin rezik ndo njëra nga objektet e projektin megaloman për sigurin e përgjithshme. Shilego kërkoj që si shtap, pushtetit i lejoj ekipet e gazetareve të punojnë pa penges dhe të hynë brenda në podrumet e objekteve për bal Vardarit, që qytetarët të mund të shojnë se si është gjendja atje. Si pas ti, këto objekte shumë her ishin subjekti spekulimeve, se shpesh her mbushen me ujë dhe se argjohen të holla shtes për regulimin e defektit, nërsa pushteti e mohon këtë gjë. Komuna Qendër mbrëm ka dhënë vendim për ndërprerjen e ndërtimeve, por si shtan sot, ndërtuesi nuk ka dëshiruar të marrë këtë vendim. Një përfaqësues i kompanisë Volis Property sot duhej të vinte në komunën Qendër dhe ai erdhi për ta marrë vendimin për ndërtim, të cilin e ka dhënë inspektori i autorizuar ndërtimori i komunës Qendër. Megjithatë, personi i cili erdhi në komunën Qendër deklaroi se nuk është kompetent për ta nënshkruar dhe për ta marrë vendimin. Prandaj inspektori i autorizuar ndërtimor doli në teren në vendin ku po ndërtohet. Ai e ka lënë vendimin tek punëtorët dhe sipas ligjit konsiderohet se është ligjërisht është dorëzuar vendimi. Canevska shtoi se nga ky çast duhet të ndërpriten të gjitha ndërtimet dhe të gjitha aktivitetet e Volis Property dhe se ata mund të punojnë vetëm për rregullimin e problemit. Nga kadastra e Maqedonisë, sot për TV21, thanë se parcela ku po punohet me numër 12141-33 është pronë private e firmës Volis Property. Komuna Qendër njoftoi se realizuesi ndërtimeve është kompania Rapid Build, ndërsa mbi kyros Point Design. Por derisa pushteti po merret me pronësinë, gazetarët nuk mund të shohin se çfarë po ndodh në vendin e avarisë, sepse i ndaloi sigurimi i cili tha se bëhet fjalë për pronë private, edhe pse askund nuk shkruan se kush dhe çfarë po ndërton, gjë që është obligim i patjetërsueshëm ligjor.